Shumë shpejt Ilir Meta do të shpallet non grata njësoj si Sali Berisha. Paralajmërimi i fort vjen nga Ilir Demalia, i njohur si i miri i zhvillimeve politike në vendin tonë, e që prej vitesh jeton në SBA. Demalia i thot se ka informacione të besuara se kjo do të ndodhë së shpejti. Lajmin ai e jep teksa bën bilancin e presidencës 5-vjeçare të Metës, për të cilën thot se do të mbahet mend gjatë për konfliktin që krijoi mes bandave politike. Sipas Demaliait, Meta denigroi figurën e presidentit. Analisti flet edhe për LSI-n, të cilën e quan biznes familjar. Ilir Meta do të mbahet mend si një president, jo për fajin e tij tërësisht, që krijoi një konflikt të detyruar mes bandave politike. Meta denigroi figurën e presidentit. Ka të bëjë me qëndrimet dhe retorikën e tij, medaljet e tij me protesta folklorike. Ai ka dalë jashtë kornizës presidenciale. Sa u përket dekorimeve, ka degeneruar totalisht edhe ata që kanë vlera. Ata njerëz që vlejnë me mënyrën se si dha dekorata për njerëz anonim, duke bërë vetëm mjeshtra të mdhenj dhe ndere kombi. Rikthimi i tij në LSI është thjesht biznes familjar. Iku nga presidenca, ikën e shoqja e tij dhe kthehet Meta. Pra partia është një biznes familjar. Do të vazhdojë kjo gjendje lufte dhe do të vazhdojë të bashkohet me Berishën, ndërsa ai është non grata edhe nga Britania e Madhe. Berisha po bën një luftë për veten dhe familjen e tij, ndërsa kam informacione se edhe Meta do të jetë non grata shumë shpejt, thot Demaliaj. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.